Mos u matni me hijen e mëngjezit. Malësia Marikaj nuk është fusha e Myzeqesë. Ju keni pa atje automobila, traktora, kukumbajna, si po i thoni. Neve ju besojmë, po hajde silli këtu. Po këtu me zor lëviz gomari, jo traktori dhe kumbajna. Kurse doktori gjithmonë njata fjalë na thotë, zëvendësojmë lopën e vendit me atë të racës. Se do kemi shumë qumësht, shumë pleh për tokën, e cila do na japë aq shumë prodhime sa nuk do të kemi ku t'i fusim. Kjo or burra është si puna e asaj prallës me ve, Ku njëri i tha këto do t'ja ve klloçkës që të m'i çelin zogj. Zogjtë do të bëhen pula, pulat do t'i shes, do të blej një dele, delja do të më japin qingjin dhe do të bëhem me kope. Vuri qeleshen njëri në sy dhe filloi të këndojë, kur pluq i ranë vetë për tokë. Dhe meti, njashtu si do të mesim edhe neve po të nëgjojmë doktorin.